Kreministri Edi Rama u përfshi në debatin për kullën 65-4 në lulishtën pas Palatit të Kulturës, duke dhe në argumentet pse mbështet në dërtimin e projektit Mali i Tiranës. A i kujton se për qelë gërvishtës e në pati një konkurs në dërkomtar, ndërsa thekson dhe e qeverisë për t'i hapu rrugë zhvillimit të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Po ku autoriteti përkatës shtetëror ka jo vetëm dhe që t'i hapë rrugë zhvillimit legjitim të jëprone private konform vizionit të zhvillimit të kërëqytetit, por edhe të drejtën të kërkoj nga zhvilluasit cilësin më të lartë të mundshme arkitektonike dhe inxinjerike. Në komendin Kula e Radhës dhe Mulari Baltës, Rama me sironive u këthen përgjigje dhe kundërshtarve të cilve nuk u përmendemra, por u ka vendosur epitete. Ca me vull, ca pa vull e ca me vull as vull, mes të cilve edhe ndo një derdimeni sa pozgjuar, me bluzën e jeshilosur nga djersa e gjumit të strigjat, ama me flokët pik, njësoj si në qastin kur u shduk në një organ në hyrje të verës shkuar, plus në një pinjol si i përceluar si thëngjill ende i pazbuluar në nëntokat e Xanunës, po dhe ndonjë tjetër akoma palidhe fare me këtë që jutur projektin të kullës, si të ishte hartë e vjetër romake që të çon tek zbulimi i një thesari, krijuar këtë herë nga një konspiracion i madh financiar, me prapavik konsensuale politike, i cili orkestrohet nga kush tjetër përveç se nga un dora vet, që u hidh kërkam kocka kundështarve nga frika se mos më kafshojnë me gojën e tyre të mosozotshme ku thuaj se s'kam betur as një dhëmbë. Duke i konsideruar kundërshtimet për projektin dhe akuzat ndajti si i gjyqë inkuizicional, Krye Ministri paralemëroj dhe projekte për kullat të tjera. Prandaj, teksa gjyqë inkuizicional i kullës më të re, do të përmbush edhe i misionin e vetë të malkimit të vjetër të gjdo gjëje të mirë që mbi në këtë tokë, kullat tjetër e radhës do të shfaqet me pa tjetër si një tjetër fryti pasioni dhe këmgulljes për Shqiprin dhe për pasoj, edhe si ftesë për një tjetër gjyq, me mullarin për katës të baltës së dalë nga thasët e aradhesë bartësve të mallkimit, sepse mbas e ky vend s'do shputoj kurrë nga ata që baltën e kanë bukën e gojës, po pa një diskutim, as Tiranën e as Shqipërinë nuk kanë kohë për të humbur pas. Kula 65 katëshe është një projekt i cili u projektua nga studio kanadeze Tebra, do të ndërtojnë nga kompania shqiptare Nova Construction. Projekti është denoncuar nga përfaqësues të Partisë Demokratike, të drejtuar nga Lulzim Basha në Spak. Ndërsa kundër dërtimit në Lulisht të pëshvillojnë edhe protestat të thirura nga aktivist politik.